Shu shkoki që mos më ndodh e kundërta me mua. Po, e me kënë ka najt nana juaj kur s'keni qenë ju këtu? Nana ka najt më shumë të vlovë, të motra, të kështu. Ju e përmendët dhunë ndaj nënës edhe përmendët shtyfi marët. A ka pas dhunë fizike edhe ndaj josh? Po. Po. Atë natë që ka dalë për shtepisa, e ka pas thikën për me më mëther, edhe ajo më smirë të edhin me kënë ka qenë. Qëfar pregaditje ka bo, djali më ka informu, ka thonë, babi ruju, edhe unë, ku më rujt, ka me shu, unë s'kom kra me flëturu. Babi, o shtu ushtru dhunë ndaj neve. Djalin e kom brojt madhin, edhe kom brojt nonën teme, që më smera thikë. Kjo është vetëm një verzion i nonën e kom invalid. Kjo është vetëm një verzion i kom invalid. Kjo është vetëm një verzion i kom invalid. Kjo është vetëm një verzion i kom invalid. Kjo të marrim verzionin e saj. Madje, në këtë pik, ne nuk do t'i transmetojmë ato dy video që na e ke dërguar, sepse nuk duam që të marrim anë këtë fazë që jemi duke vëzhgjuar të bisedë. Uroj që drejtësia të triumfojë në rastin tuaj dhe uroj që çdo gjë të zbardhet më së miri mundshëm. Unë për ata me vullnetin e plot kam ardhur këtu. Për çka ke ardhur këtu? Kam ardhur këtu për me pa me bisedu me gazetarët, me marr gazetarët, me pa edhe banesën që ka bën, kërshë ka bën banesën. Kemi këtu fomi, mund ta dokumentoj. Edhe kam ardhur që bile një ditë, sa ka një ditë bile tjetër i qitë. Kur ka ndodhur kjo? Kjo ka ndodhur ka ndodhur të ajnëtën. Do thot problemi, po vazhdo në dhe ta. Shqo, në këtë dhomë, publikisht, para thmive e ka marrë njëri në kashtin këtë dhomë. Ishtë person zyrtar, në këtë dhomë. Nuk moj me jetu me atë person, nuk absolut. Pse u këthy e zonja në banes kër ju jenë në një proces të divorcit? Pse i edhe? Zonja u këthy, thmija kanë qenë aty, i ka marrë thminë, i ka marrë thmin me veti edhe ka hynë banes. Me gjithë se ajo nuk është do është marrë, po është e fort, mirë që ka arë. Thmija më kanë të regu zdo sen, babi, momi nuk o sjellit mira. Momi është ka kontakton me njerës. Momi është krejtë tu full gjithë qka për ty. Po. Momi këtu... Po, gjithë ndaljemi të kjellohma. Të kjellohma. Të kjo dhohë më këtu, e ka marrë kashti ishë personë në zërta. Ajo është që private, e cila ka të bërë në zonjën e ju e në dike tjetër. Ma ka marrë ftyrën, ju lutem. Po, nuk vëzhëm, të lutem vetëm një moment. Letë bisedojmë për problemet, po, në pasi që ato jënë të gjitha në gjykatë, letë bisedojmë për problemet mes gruas juaj edhe juve konkretisht. Ju thatë se ka posë edhe dhunë fizike, për nuk nga tregove një rast kur ti e sulmu fizikisht. Unë jam sulmu, po e kom me dokument që jam sulmu. A e ke denëncu sulmen? Po, e kom thonë para gjyqtarit, sulmen dhe me me grosht. Do thot ju ka godit me grosht. Po, na ka godit, po une kom pas stres që po ma therë nonën ose djallin. Djallin, 3 vite ka qitë për e shpis. Këta thonë publikisht e thonë... Sa herë ka ndodhë që keni pas dhunë fizike për e gjithë? Une, ju lutëm, nuk smuj me kuptu atë përsan. Nuk muj. Kur në shpi e kom lonë, në shpi se kom gjithë. Kur nuk di që a thonë për ta. Po, por, kjo pjesë është që është personale e saj, në momentin kër ajo ju sulmon juve, pastaj mund të bëtë në base edhe publike që është ja. Atëherë, neve na interesant të adim rastet kër ti ke qeni sulmum edhe pse pëndish i rezikuar. Pastaj, pjesa se qëfar bën ajo me jetën e saj, jashtë atë e është diçka e saj. Po, ajo është doshtë më më tregu mua, më thonë nuk du me jetu me ty. Jo, me më shfrytzu. Këtë pjesë e kuptu. Po, pëse s'pëtu atë pjesë që s'pëtër me jetu me të spekuptu? Po, tashtë, Julio, dhe më tashtë, une nuk du me jetu me të. Tashtë kërën këtë... Tashtë, une kom marrë në këtë pikë. Pse, kur ja kom dzonë në SMS-et, ja kom dzonë faktet krejt, SMS të lifare, une marrë nuk mëj me atë përson, ishala asë në dujo, kur të vdesë, unë edhe ajo nuk të akonë shpirtët. Por, pjesa e dhunës, sa rast e ka ndodhë që ju jeni goditë dhe i keni denoncu? Unë deri tashtë kom qenë izolum, kom pas kërstime. Se ajo veç më ka tregu, ka thonë, bëndë diçka, ki me shkue pa kokë. Izolum ku eshe? Unë,
isha izolum, unë kom nejt edhe te motra jame, kom nejt një kohë gjatë. Kom nejt për shkak